Ndërkohë, kryet socialisti Edi Rama mbledh pas ditën e sotme asamblen kombëtare të Partisë Socialiste. Punimet e asambles pritet të nisin në orën 16:30 minuta. Asambleja pritet me interes edhe për shkak të zërave për ndryshime në kabinetin qeveritar, të cilat nuk janë mohuar asnjëherë nga krerët e Selis Roz. Reflektime dhe qarkullime mendimesh e idesh në prag të një sezoni të ri reformimesh dhe vetë reformimi, ka thënë kryeministri Edi Rama në TPLN me 28 korrik. Po kështu pritet të zgjidhen dhe sekretarët e rinj të partisë pas shkarkimit që ju bë në mbledhjen e fundit të gjithë sekretariatit. Aktualisht vetëm sekretari i përgjithshëm është i zgjedhur dhe nuk dihet nëse do të vazhdojë ta mbajë këtë post apo do të ketë një votim edhe për të. Në asamblenë e fundit u shkarkua Damian Gjiknuri nga posti sekretari të përgjithshëm e në vend të tij u zgjodh Bledi Klosi. Pritet të ketë edhe ndryshime sa i përket drejtuesve politik të Partisë Socialiste në qarqe sipas burimeve nga Kjoseli. Pas asamblesë Partia Socialiste pritet të mbledhë edhe kongresin e jashtëzakonshëm në fund të muajit shtator.